Qendra e qytetit të Lezhës sot po ta krahasojmë ditën e sotme me 3 ditët që lanë pas, duhet theksuar se në rrugët e qytetit është parë një lëvizje mjaft e madhe, njerëzish që kishin dalë nga banesat e tyre edhe njerëz që lëviznin po ashtu edhe me biçikleta. Ndërsa sa i takon automjeteve, vijojnë të lëvizin vetëm automjetet të cilat kanë autorizim, pasi policia ndodhet në disa pika të qytetit të Lezhës së bashku me ushtrinë, ku po kontrollojnë nëse automjetet kanë apo jo autorizimin përkatës për të lëvizur. Gjithashtu, gjatë ditës së sotme në qytetin e Lezhës është vënë re se disa dyqane kishin hapur sot aktivitetet e tyre. Këta janë informacionet që ju sjellim nga Lezhë.